Sheshi para Bashkisë Shkodër u mbush me muzikë, ritëm dhe atmosferë festive në natën e parë të edicionit të koncerteve të verës. Qindra qytetarë dhe vizitorë u bën pjesë e koncertit që çeli sezonin e aktiviteteve verore me performancën e këngëtares së njohur Anxhela Peristeri. Koncerti solli një atmosferë elektrizuese në zemër të qytetit, duke shënuar nisjen e një kalendari të pasur aktivitetesh kulturore dhe artistike që do të zhvillohen gjatë gjithë verës. Drejtoresha e Kulturës në Bashkinë Shkodër, Sara Smaja, u shpreh se ky është vetëm fillimi i koncerteve të verës, të cilat do të shtrihen në pika të ndryshme turistike të bashkisë, me synimin për t'u ofruar qytetarëve dhe turistëve mbrëmje të mbushura me muzikë, art dhe argëtim. Sot çelim sezonin e koncerteve të verës në Shkodër. Bashkia Shkodër ka organizuar një kalendar shumë të pasur me aktivitete nga më të ndryshmet. Ato do të organizohen në vende të ndryshme. Ne e nisim sot këtu tek sheshi përpara bashkisë. Koncertet e tjera do të jenë në Velipojë, në Theth, në Dajç, në Gur të Zi, në Shirok, do të jenë në çdo vend ku frekuentohet nga turistat, edhe jo vetëm, edhe për t'i gjallëruar shumë zona që janë pika turistike të Shkodrës, do jenë të ftuar këngëtarët më të mirë në treg, do ketë festivale të ndryshme, ne mirëpresim në Shkodër në këtë sezon, e çelëm në fakt me Zafestin dhe pastaj presim festivale si Dua Festi, si festivali në Theth, si festa e Velipojës, festa e verës në Shkodër, do jetë plot me festa të ndryshme dhe me koncerte të larmishme. Për çdo turist që do të vijë në Shkodër dhe që frekuenton Shkodrën, ne kemi bërë publik kalendarin edhe në çdo natë ata do të gjejnë një festë diku në një nga zonat e Shkodrës. Ju mirëpresim gjithëve edhe ju ftojmë që të festojmë së bashku këto net vere edhe uroj që t'ja kalojnë sa më mirë të gjithë. Me këtë aktivitet Shkodra konfirmon edhe një herë rolin e saj si një nga qendrat më aktive të jetës kulturore gjatë sezonit veror, duke i dhënë qytetit një atmosferë festive dhe duke pasuruar ofertën për vizitorët vendas dhe të huaj.